çdo që i dëgjon. Por Eliona, ti me forcën tënde ja ke dalë edhe sot dhe je këtu. Ne e kemi ndarë në 2 pjesë rrëfimin tënd të jetës. Shpresoj se je gati që të shohim rrëfimin tënd, pjesën e parë. Gati. Unë jam Leja, jam rritë në Gjermani. Fëmirinë e kujtoj deri në moshën 8 vjeçar shumë të bukur. Unë e kom pas fatin më rritë me 2 motra të mdhaja, edhe pastaj ma ka sjellë Zoti një vëlla të vogël. Ajo është domethënë gëzimi i shtëpisë tonë. Unë jam konë se e vogël, jam konë shumë çika e babit. Mami për mua është shembull, sepse mami më ka mësu në jetë mos më dorëzu kurrë. U konë një gru shumë e fortë, edhe shumë e bukur. Mami u konë shumë e bukur kur u konë e re. Edhe shumë shpesh më thonë i kigo mamit. Klasën e dytë ka fillu me ndryshu jeta jeme. Aty ja ka nisë domethënë një periudhë shumë e keqe. Në Gjermani janë ligjet pak më ndrysh se në Kosovë. Edhe ka ndodhur që mami u duft me shku në shkollë të motra edhe me nga mas motras. Edhe ka ndodhur një 2-3 herë që mami ka harru, po thëmë, me marrë prej shkolle, edhe pse shkolle nuk është që e ku pas shumë largë prej shtëpisë, po në Gjermani nuk lejohet me hec vetëm në shtëpi, kur je në fillore. Edhe detyrat nuk është që i kumbo shumë, kur s'do esha. Edhe krejt qëto sene janë konë për mësuesen një shqetësim, po thëmë, për kujdesen e familjes, edhe pse realisht unë jam rrit me shumë dashni, edhe ajo konë arsyeja pse shkolla ka vendos me largu prej familjes. Periudhi kom pas 8 vjet, edhe u konë një ditë shumë normale, jam shku në shkollë, edhe më kam prit 2 gra në shkollë, edhe e kanë lyp një bisedë me mu. Më kanë marrë shumë me të mirë, edhe më kanë spjegu që tash të kanë vendu me një vend ku unë e kom e kalu mirë. Kam pas shumë letra në dorë, nuk e di, veç e mojnë mend që e mullin kërë, edhe e kërkojsha mamin. E kërkojsha mamin për faktin që jam një shumë e pabrojtne, edhe nuk është që kom kuptu realisht shumë se çka o të ndodhë. Kur kom zhdrype e kerit, o dalë një gru edhe ka pas shumë fëmijë, mas saj o dalë edhe më ka përqaf edhe u prezentu. Edhe ka thonë kjo është familja jote e re. E moj vetën në ma që kom kajt shumë edhe gjatë rrugës në kerë. Gjoja ma e keqe është që nuk është realisht që më ka ngu dikush. Do me thonë kom full sa kom mujt me qato vjetë që i kom pas, po nuk mi ka marrë për bazë kërkush fjallët edhe dëshirat, edhe ajo është ndjenja ma e keqe besoj që mundet me përjetu një fëmijë. Mu largu prej shtëpisë vetë, prej vendit ku ndihet mirë, prej ngrohtësit, me shku në një shtëpi të huj, në një shtëpi të ftoftë. Realisht mu ka të shkput kontakti prej familjes teme komplet. Jam detyru deri dikun me rrit veten vetë, pa familje. Kur unë e kërkojsha familjen, nuk është që ku marrë përgjigje shumë, veç ma bëshin që nuk ka mundësi mu kontaktu me familje. Familjen e parë, ajo konë Gjermane, konë qenë 1 vjetë, ndoket 1 vjetë e sa. Qatër ja ku nisë në familjen e parë me pa andra shumë të këqija. Ja ka nisë mës me marrë gjumë me natën. Mas nej u hap një gjë që i dytë, do me thonë prej anës familjes teme, babi e ka hap. Aty tani u vendos që ka me ndru familjen, ka me shku ma afër familjes teme, edhe mu ka bashkan gjit aty edhe vllau, për arsye që
Në Gjermani ligji e kërkon mi pas 14 vjet e përmi për me mujt me fol për veten e vet, përderisa i kin nër 14 vjet, nuk është që të marrin fjalë shumë për bazë edhe aty vendos shteti për ty. Te familja dytë, veç e majnë mend që jam konën kerr edhe tu shku me qelë derën e kerrit e kum pa një fëmijë ull, edhe e di që ku jam afru të dera dhe kum hap derën e kum pa vllon tem. Edhe ku mendu që është një shej shumë e mirë, edhe e kum pyet atë gruan se ku kena me shku. Ajo gruaja më ka tregu që kena ka me ndru familjen edhe ka mu bu bashkë me vllon. I kum pas 9 vjet, vllai ka pas 4. Gjatë asaj periudhe kena pas shumë gjyqe, në cilët mami edhe babi kanë kërku me na kthy në shtëpi. Gjyqet fatkeqësisht i kanë humb. E di që mas një viti që kena kalu te ajo gruaja, na u ka leju me pa mamin edhe babin bashkë me motrat një herë në 2 javë për 1 orë. Dhe me thonë gjatë asaj periude që ato takime m'jepshin forcë me vazhdu edhe me qëndru e fort për vllajën tem edhe për veten tem. Takimet do me thonë janë kun gjaja ma bukur. Veç e di që jena kthy do me thonë çdo herë tu kajt. Tu e kërku mamin edhe babin. Unë realisht e di që në moshën 12 vjeçare ja kum nis me ndryshu, ja kum nis mi vujt pasojat e gjithë këtyre seneve. Ja kum nis mos më shku më në shkollë, nuk e di, mu ka duk shkolla si një vend i tmerrshëm. Ja kum nis mos mi desht njerëz, mos me desht veten. Ja kum nis me dëshu. Thjesht ja ka nis me buk shpresat. Ju lutja Zotit çdo natë që shumë kam mësu mami. Edhe i thësha Zotit, Zot, lut na bashko me familje, Zot, pse mu po m'ndodhin këtu sene, Zot, a jam hinë gjuna me najkona. Pse për mu nuk u kone shkru me Eli më gëzu edhe me kone lumëtur.